Atëherë ndërkaq, të dashur shikues, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë dhe do të shkojmë tek pjesa më e rëndësishme e televizionit, ata të cilët ju transmetojnë juve lidhjet live, emisione, transmetime, gjithçka që ndodh këtu brenda në televizion. Po gjithashtu edhe jashtë televizionit. Atëherë hyjmë brenda këtu tek regjia. Përshëndetje Djema. Kemi këtu Jetonin. Kemi Trimin, Artani dhe Visari. Okej, okay, atëherë si po shkon puna? Jeton, ç'na thua? Normalisht keni ardhur te pjesa ku nuk flitet veç veprohet. Që telefoni. Domethënë kjo është pjesa e regjisë, siç e dini Trimin e kemi realizator, Airbox është Artani, Visari është në title box, grafikat. Un jam i përgjegjës për audion. Edhe çka tjetër më intereson? Po, cilat janë vështirësitë që i hasni ju më së shpeshti? A di çfarë është e mira e kësaj kreto se vështirësitë tona askush nuk i shef. Këtë vështirësitë tona çka i shihni ju para kamerave, ne i kemi atë barën më të madhe. Po sigurisht kur e ke ekipin e mirë dhe jemi një ekip super i mirë, i kalojmë vështirësitë shumë lehtë. Valon. E tani edhe stanja e Trimit gjithmonë që shkuam sepse s'kemi kohë, s'na mjafton koha të kthehemi në studio tek Flora, atje ku kemi edhe të ftuarin e radhës. Atmosfera e punës së vërtetë që bëhet në një medium e tani në këtë pjesë të fundit do ta përmbyllim me Valbona Fazliun, përfaqësuese e brendit numër 1 në vendin ton Komodita Home. E kemi nisur ditën dhe po e përmbyllim me Valbona. Valbona, mirë se vjen, kënaqësi të kemi edhe sot në pastel. Ta nisim kështu së bashku sezonin e ri në Studio 3 dhe po dukesh për mrekulli edhe sot. Gënjime për juve. Shumë faleminderit. Mendoj që sot është një ditë shumë e bukur për testuar edhe ju si emisioni Pastel që po filloni sezonin e ri, mirë po edhe si Komodita Home, brendi jon, që sot kemi bërë një donacion mjaft rëndësishëm për të gjithë institucionet, mirë po edhe për spitale që do të flasim ndërkohë. Patjetër, dhe jo rastësisht të kemi ftuar pikërisht në emisionin e parë dhe në 6-vjetorin e televizionit 21 sepse ajo çfarë po prezanton Komodita Home është diçka e mrekullueshme. Është më po flasim për një mision humanitar që mban parullën çdo ëndër është e rëndësishme. Keni nisur sot, keni mbajtur preskonferencën në mëngjes nëse nuk gabojmë dhe keni filluar me spitalin e fëmijëve Kozle ku keni dhuruar 1500 dyshek me vlerë prej mbi 100.000 euro nëse nuk gabojmë. Tani do na tregosh gjithçka se çfarë përmban ky mision, çfarë donacione do bëjmë Valbona, po të dëgjojmë me vëmendje. Patjetër, nuk është donacioni i parë, është me të thënë të drejtën është donacioni i tretë që po e bëjmë, mirë po me të vërtetë kjo ka ngritë, domethënë një dëshirë të ne që të vazhdojmë me donacione dhe për shumë institucione tjera që kanë nevojë për donacion. Unë sot pak do të lexoj Flora që mos ta humbat asnjë informat, domethënë se është me vërtet një ditë shumë e rëndësishme për Komodita Home. Ndërkohë Valbona po na i tregon gjitha informacionet, unë kërkoj që të kemi edhe mbulim materiale të preskonferencës që është mbajtur sot në fakt nga gjithë stafi i Komodita Home në Spitalin e Fëmijëve Kozle. Komodita Home i dhuroi dysha klinikës për fëmijë Kozle, ku janë ndarë 1500 dyshek me vlerë mbi 100.000 euro. Komodita Home është në treg që nga viti 2019, dhe në këtë vit, për disa muaj, planifikojmë të hapim edhe qendrën e 20, do më thënë 20 dyqane në shtetin tonë. Krenaria jone veçantë është marka që janë të prodhura dyshekët, janë Vetanak i Komoditës. Do të thonë ne jemi një brand i cili prodhon dyshekët vetë, do të thonë brendi Komodita. Nga jo që ka treguar Valbona është brendi që prodhon më së shumti dyshek në botë. Ishte një fakt nga i cili unë habita, por që është i vërtetë apo jo? Për një vit Komodita Home prodhon 3 milion dyshek, 600.000 mbi shtresa dhe 3 milion jashtëk. Mendoj që kjo është një numër i mjaftueshëm për të shpallur edhe si një brand ndërkombëtar në të gjithë botën. Njëkohësisht, kisha dar të ndaj, edhe me thënë, duke pasë parasysh që ne disponoj me shumë dyshek të testuar, të certifikuar nga shumë laboratori të specializuara, ne dim sa e rëndësishme është gjumi dhe se cili prej nesh me të vërtit e meriton atë. Pra ndaj një ndër kampanjat më të rëndësishme të Komodita Home është që gjdo ëndër është të rëndësishme dhe ne do t'jemi aty për të gjithë ata që ka nevoj më së shumëte. Njerëzit me probleme shëndetësore, të rriturit, fëmijët nga kategoritë rizikuara, shoqërore, por edhe të gjithë të tjerët meritojnë një pushim të kënd
këndshëm dhe të qetë. Nën parullën, çdo ëndër është e rëndësishme, Komodita Home do të ndihmoj kudo që nevoja jonë është e nevojshme. Ndihma jonë është nevojshme. Ne kemi përgatitur me kujdes strategjitë tona për ndihmën ndaj institucioneve shëndetësore dhe do të realizojmë deri në fund të vitit. Ne planifikojmë t'i dhurojmë mbi 1500 dyshek, domethënë spitalit Kozle, ku spitalit të fëmijëve Kozle, ku vetëm ka filluar donacioni, po ashtu edhe spitalit të kardiologjisë, ku Covid qendrave në të gjithë shtetin tonë, në Maqedoni, geriatrisë, SOS fshatit të fëmijëve. Dhe ky donacion i ynë ka një vlerë financiare prej mbi 100.000 euro. Në bashkëpunim me komunat, ne do të ndihmojmë drejt për drejt familjet më të rrezikuara. Domethënë donacionet do të vazhdojnë edhe muajt në radhë. Donacionet do të bëhen çdo 2 javë dhe pas këtij donacioni të sotshëm, unë shpall të konfirmuar donacionin për klinikën universitare për sëmundje kirurgjike Shënaum Ohridske. Me këtë lajmërim do të isha dashur të falenderoj edhe drejtorin Hariton Gaxhoski, i cili sot ka mbajtur domethënë pres konferencën për të shpallur të gjitha këto donacione, po ashtu edhe drejtorin e spitalit të fëmijëve Besnik Zeqire. Unë mendoj se fjalët janë të pakta në fakt për ta përgëzuar brendin Komodita Home për këtë hap që ka marrë, edhe pse e di se përveç këtij misioni ne kemi folur vazhdimisht me Valbona dhe më ka treguar se sa shumë dhurata në fakt janë shpërndar për gjithë njerëzit të cilët blejnë ose nuk blejnë nga Komodita Home, mjaftonte që vetëm të mbushin një fletës të vogël dhe mund të fitonin dhurata ekskluzive duke nisur nga dysheket më të shtrenjtë dhe shumë dhurata të ndryshme. Vërtet ju përgëzojmë Valbona ty në emër të këtij brendi. Ndërkaq që do ju përgëzoj ato dy javë sepse jeni vajzat e orës 12 aty TV Shopit, në që se më da qua e kështu. Si da kështë cilësuar një herë në një story, gjithë shka ndalet, vetëm këtë dy vajtë mund ndalet. Gjithë shka mund ndalet, vetëm këtë dyshës mund ndalet. Edhe njëra nga story tjera ka qenë edhe Find Me Better Duo, shumë story të tjera. Qëralisht ka rezultuar, një ndër TV Shopit më të sukseshme që ka pasur në njërë Maqedonia, kështu që përgëzime. Shumë faleminderit. Sukses edhe juve. Faleminderit. Valbona, pas këtij misioni humanitar, çfarë tjetër mund të presim? E përmendet që së shpejti do të hapet edhe salloni 20 apo jo në vendin tonë. East Gate, mund ta quaj kështu, në East Gate do të hapet edhe lokacioni i 20. Domethënë ka shumë risi, donacionet do të vazhdojnë domethënë në institucione të ndryshme, dhe me të vërtetë kudo që nevojitet ndihma jonë, ne do të jemi aty prezant, po ashtu Komodita Home apelon edhe me dëshirë të ngritet pak më shumë domethënë kjo pjesë vetë për shumë brendet të ndryshme të cilët mund të donojnë, domethënë shumë produkte të tyre në shumë institucione të ndryshme. Ashtu ndryshimi duhet të fillojë nga diku, kështu që është një iniciativë mrekullueshme. Faleminderit shumë për kohën Valbona, ndërkaq që ofertat e Komodita TV Shop nuk ndalen asnjë. Kjo gjë është shumë e sigurt dhe ishte shumë krahasim, mendoj se e nisëm mbar Valon, si thua? E nisëm mbar madje meqense është ditë lidhja, unë do bëj atë trazovaçin, do bëj sekundat me shlag. Se gjithë më valoni me surpriza. Atër dhe ta mbëllim këtu në fakt epizod të partë të sezonit më të ri të pastelit me një këngë nga Behari dhe Filipi, të cilët i falendrojmë shumë që ishin me ne i sot dhe shpresoj të ju kemi më shpesh si tua Behar. Ju kemi në fakt të regullë, sepse muzika dhe rryma që ju e silni është ndryshe dhe unë jam fase juaja. Faleminderit shumë. Ndërkaq që mos të haroj të përmend disa nga personat dhe ata të cilët janë kujdesur që kjo studio të duket kaq e bukur sot, do falenderoj Momo Design, Mebel V, Caci Pakovska, Homax dhe komplet ekipin e televizionit 21 për ndihmën e pakush që e kanë dhënë sot për gjithë shka që të duket vërtet dhe ne në fakt të shkëlqejmë në këtë studio të mrekullueshme. Mirë po risit sa po kam filluar, kështu që ne nga nesër do të nisim me emisionet tona standarde, me të ftuar special si gjithmonë. Special, patjetër dhe mos të haroj të falenderoj edhe brendin Mango për veshjet e mia të mrekullueshme si gjithmonë. Ju përshëndesim dhe ndërkaq miropafshim në ditën e nesër. Miropafshim. Converts my mind, oh my mundo, I dash uni, dash për çdo nat piraki edhe vend gjithkan që e helmon, po mu po m'ngushlon, ti mundesh me m'shpetu, të lutem dimon, se jetën ma helmoj, ky sharap, sharap,
do godë pat shakë për qafue me te Si spate pak më shirë me më lani komat mirë Kur gjitha ty ti dash prej ka kjo pavesi Se puthjet haram i ke pa Ide jun jam Sa fort kam pi Dru se po dhe Spada shuri Tash për gjdo na piraki edhe ven Gjithkon që e hemon Po mu po më ngushton Ti mundesh me më shpetu Të lutem dimon Se jetën ma helmoj Ky sharap sharap Në gjdo god po të shok Për qafu e me te Si spate pak më shirë Me më lani komat mirë Kur gjitha ty ti dash Prej ka kjo pavesi Se puthjet haram i ke par